nuk është problemi ynë, ne kemi ka shumë probleme dhe ka shumë çështje serioze për të diskutuar, sa mirë është që të kursejmë sa më shumë kohën që kemi dispozicion për një çështje që në seriozitetin e vetë është aq shumë qesharake, sa ajo që po përjeton sot opozita e zënë në kurtin e një kacafytje mes një kufon e grapa dhe një kufon e non grapa, faktikisht. Çështja e pensioneve, çështja e pensioneve e kam shpjeguar dhe i shpjeguar, nuk është çështje dëshire. Nuk është çështje dëshire, nuk është çështje, si temi, mungese e vullnetit për të bërë maksimumin për pensionistët. Është një çështje e një objektiviteti ekonomik dhe financiar. Dhe nëse duam që rritjen e pensioneve, rritjen jo relative, siç ka ndodhur vimësisht me indeksimin, apo edhe me bonuset e fundvitit, po një rritje të konstitucion pensionet a shohim brënda këti mandati, duhet pa tjetër të shtëmojmë shumë fort skemën e sigurimeve në sensin që të gjithë kontribojnë. Jo një pjesë kontriboj, dhe një pjesë të fshihet, apo të fshe paran për të shmangur taksave dhe kontributeve shoqërore faktikisht. Një pytje që vjen me rëndësi në këtë moment, kur kemi hyrë në vitin ku do të mbyllin sportelet. Do të mbyllin sportelet e shërbime për të mbyllur përfundimisht rrugën e radhave, të pritjeve, të streseve, të zvarritjeve, të vajtëardhjeve, të shumë radhë, duke i dhënë mundësi qytetarëve që 95% shërbimeve, përveç atyre shërbimeve që e kanë absolutisht domosdoshme pranje fizike, dhënia e gjurmëve gishtrive për ata që marrin pasaportën, kartën e identitetit, apo prania për të martuar e shumë radhë që bëhen dot me shërbime online, të meren online, përmes portalit qeveritari Albania, dhe një këtu praktikisht Kenil Spliko pyet nëse kjo do të ndodhë për gjithë përfundimisht, dhe asë një qytetar të mos lejohet fut në ambientin e kadastrës, apo një nënës një njerës. Ideja është që do mbyllet për të gjithë, dhe ideja është që përderisa aplikimet sot për të marrë një titull pronësie apo një nga shërbimet e kadastrës, sepse ka një sër shërbimesh mund të bëhet online, edhe përgjigja të kthehet online. Jo në mënyrë automatike të menjëhershme, por me një kohë caktuar pritje, që është një kohë pritje praktikisht pa pasur nevojë për të humbur asnjë orë për të shkuar, për të kthyer nga zyrat përkatëse. Patjetër që ky është objektivi, po për të gjithë pa përjashtim njësoj. Dhe kjo periudhë, ne mi ka dhe të mbyllim sportelet që sot, por kemi lënë një periudhë për të sensibilizuar, për informuar, për të promovuar këtë që do të ndodhë, sepse një përgatitje minimale njerëzit duhet ta kenë, ata cilët nuk e kanë i Albania në telefonin e tyre, apo ata cilët nuk kanë i Albania në kompjuterin e tyre në shtëpi, gjithsesi një përgatitje minimale duhet ta kenë. Dhe 100 mijëra mirë të shkojnë tek posta, të shkojnë në njësi administrative, të shkojnë diku tjetër dhe ta kryen këtë punë në pak minuta, se sa të nisen për të këshërbim për katës dhe të presin nga një herë, jo me orë, po edhe me muaj, për të marrë një përgjigje.